Një person është arrestuar dhe një sasi e madhe lëndësh narkotike janë sekuestruar nga policia e Kosovës. Sasia e drogës është lokalizuar në Prizren dhe fal operacionit të koduar Patkojnë nga Drejtoria për Hetimin e Trafikimit me Narkotik, janë konfiskuar 86 kg drogë të llojit marijuana, disa bim kanabisativa, mira euro, 4 pasaporta dhe ka arrestuar një person të dyshuar në lidhje me posedimin e kësaj substance. Përmes një konference për shtyp, drejtori i Drejtorisë për Hetimin e Narkotikëve, Bahri Shala, ka njoftuar se droga e cila është gjetur në një shtëpi në rajonin e Prizrenit, dyshohet se ka ardhur nga Lazarati i Shqipërisë. Përveç një të arrestuar, Shala ka njoftuar se janë edhe 3 persona të tjerë të dyshuar, të cilët aktualisht nuk gjenden në territorin e Kosovës. Operacioni koduar Patkojë ka nisur mbrëm pas orës 9 të mbrëmjes dhe ka vazhduar deri në orën 5 të mëngjesit të ditës së sotme. Shala e ka lënë të hapur mundësinë që në Kosovë mund të ketë edhe sasi tjetër droge nga Lazarati i Shqipërisë, sasi e cila është futur në Kosovë përpara aksionit të policisë shqiptare në këtë fshat.